Deputeti i VMRO do PMN-s Antonio Milloshovski edhe sot ka vazhduar shpalosjen e aferave ndaj funksionerëve të BDI-s. Gjatë diskutimeve të sotme për nevojën për ligjin për gjuhët, Milloshovski akuzoi funksionerët e BDI-s se kanë përfituar në mënyrë të paligjshme dhe kanë punësuar njerëz duke u marrë para. Në komunën e Çajirit ka së paku 30 njerëz të cilët marrin rrogë, janë të afër me kryetarin e komunës dhe nuk shkojnë në punë. Një pjesë e madhe të punësuarve përmes marrëveshjes së Ohrit kanë paguar nga 4000 ose 5000 euro për punësim, edhe pse ata nuk kanë pasur nevojë të paguajnë sepse u ka takuar. Ndaj këtyre akuzave ka reaguar deputeti i BDI-s Ejub Alimi, i cili tha se akuzat e Milloshovskit janë të pabaza, ndërsa ai nuk ka guxim t'i thotë ato jashtë foltorës të kuvendit. Po jeni dëshmitar se ki deputet, frigacak, vetëm kesh përdor këtë foltore, duke e ditur se nga këtu nuk mund ngritet procedur për shpifja po për diçka tjetër. Nëse ke guxim, dil, thirri gazetart, jepe një deklarat, për Izet Mexhitin, për Amiz Merkon, për gjitha të tjerë që mendojnë se ka dyshime, se do ndodhë konfiskimi i pasurisë e cila është fitu njërë të paleshme, ndoshta dhe udhëzimet edhe aeroplani juve privat. Kjo deklarate ka nxitur edhe një herë deputetin e opozitës Milloshovski që të dalë në foltore dhe të shpalos akuzat të tjera ndaj BDI-s. Dobro, ja skrat kushtje në shë kashëm. Përmendja një funksionari i cili ka keq përdorur pozitën nuk do të thotë se kjo vlen për të gjithë antarët e partisë. Pse nuk është paraqitur në komisionin antikorruptues, shtëpia ndërtuar në Butele Izet Mexhitit, e cila është ndërtuar shumë bukur, prej ku e përfitoi të gjithat pasuri, ju shumë mirë e dini se si shumë të mposuar përveç dokumentave kanë dorëzuar edhe nga 4000 ose 5000 euro për punësimin që ju takon. Në kuvend, edhe sot vazhdoi debati për nevojën e sjelljes së ligjit për gjuhët. Prej të hënës, kuvendi nuk do të vazhdojë aktivitetet e tij për shkak të zgjedhjeve lokale të 15 tetorit.